Ka disa dimensione se si ne mund ta gjykojmë këtë gjë, është dimensioni i drejtësisë, dimensioni i politikës, ekonomie. Po një gjë është pothuajse dukshme, krimi, po bëhet një faktor gjithnjëherë më rëndësishëm ekonomik. Me zgjedhje, ekonomik në Shqipëri. Sepse të gjithë këta që ndihmojnë në zgjedhje ndihmojnë për të marrë përfitime ekonomike. Pra krimi sot një nga fushat kryesore të aktivitetit vet ka punët publike ose aktivitetet ekonomike të cilat bëhen me leje të qeverisë. Ne mund të flasim për këtë do, po unë po i them vetëm një gjë. Nga pikpamja ekonomike është e pamundur që të ndërtohen kullat që po ndërtohen në Tiranë me burime të ligjshme ekonomike, se nuk bën asnjë sens ekonomik. Një kull, domethënë janë kulla pa fund, tani po fillon një kull e re. Po, janë 2-3 tira që po fillojnë gigante. Në një Shqipëri që nuk ka ekonomi, nuk ka popullsi, pra është një vend ku nuk ka kompani tuaja, nuk ka kompani shqiptare, nuk ka pra nuk ka fa, jo, po nuk, shiko, nuk është problemi prodhimit. Nuk ka biznes, pra nuk ka banka, nuk ka kompani sigurimi, nuk ka po themi, që para, zyra qëndrore të kompanive rajonale apo të kontenive botërore, nuk ka asgjë. Ndërtohet ndoshta më shumë se kudo tjetër në Ballkan, ndoshta më shumë se gjitha vendet e Ballkanit të marra së bashku. Të gjithë ky aktivitet ndërtimi nuk është aktivitet i cili financohet nga burime të ligjshme, pra nuk financohet nga biznesmenë si përmarrës, se cilët po rrezikojnë duke marrë një kredi në bankë që do mundohen të ndërtojnë dhe pastaj të shesin. Dhe kur them që është aktivitet që financohet nga krimi, nuk do të thotë vetëm investimi është nga krimi. Blerësit janë të botës krimit. Sepse sot ti në Tiranë shitet në mes të Tiranës me 5000 euro metër katror. Është e pamundur për çdo shqiptar me parashim të biznesmenëve të mëdhenj të blejnë apartamente me 5000 euro metër katror. Është një çmim cili mund ta gjesh në Washington, pothuajse në 70-80% të qyteteve të Amerikës gjen çmime më të lira. Pra edhe blerësit janë krimi. Ajo që kanë frikun është kjo gjë. Dy gjëra kanë frikë. Krimi gjithnjëherë më shumë po bëhet faktor politik, sepse faktor ekonomik krimi sot faktor i rëndësishëm ekonomik. Dhe çfarë bën? Kur ti ke ekonominë, mundosh kapësh politikën për të mbrojtur ekonominë. Edhe biznesmenët, prandaj kapin politikanët, se duan favore, edhe ata që nuk janë kriminalizuar biznesmenë, ndoshta kanë kapur. Tani dhe krimi po kap politikën. Në mos e kanë kapur, po unë po them që krimi sot e ka shenjesën e vet tek politika. Prandaj nuk është asgjë fare që ata mund të financojnë, mund të ndihmojnë në përzgjedhje. E para, po e dyta, dhe më rëndësishme është kjo gjë. Unë kam frikë se Shqipëria po kthehet në një Dubai në mes të Evropës, në kuptimin e krimit. Nuk mundet dot që Belgjika të kërkojë një dënuar për vepra të rënda, meqenëse fjala unë nuk pëlqen fare kjo terminologjia që përdorin gazetarët e krimit, vepër penale, quhet krim. Domethënë precedent penal, jo, më jo, i kriminal i dënuar, nuk ka precedent penal. Kriminali dënuar, ta përkujtojmë ne se dënuar sipas etikës për të përdorur ato terma që nuk cënon liri dhe drejtat jo, jo, këto janë terma e një individi, kështu që në këtë kuptim unë personalisht jam e kujdesshme. Një kriminal i dënuar është term i pranuar, nuk ka ndonjë shkelje të drejtave të kriminalit. Sa ai është kriminal, ka vrarë një grua apo ka rrahur, ka dhunuar në mënyrë sadiste një grua dhe është dhuruar me 22 vjet. Ushele drejta tipot i themin e kriminali dënuar, këta janë kriminal dënuar, se në procedent penal duket kështu si biografi intelektuale. Këta kanë ca precedent, kanë bërë vepra penale, jo, më kanë vrarë. Kan vrar, kan dhunuar, kan bër. Pra të fillojmë edhe me gjuhën që ta ndryshojmë këtë çfarë po flasim. Tani un po them të gjë. Belgjika të kërkoi një si ka mundi që Belgjika të kërkoi një kriminal që ka dhunuar gra shqiptare. Si sadist dhe ne nuk ja çojmë. Ti ja ule pjatën atë, thash në Bruksel, po zhvilloi një luftë mes etnive për të kontrolluar jetën e NATO-s. Nuk kanë po flasin se shqiptar. Po pra, po shqiptar, do të thajë rëndësishëm. Unë kam i pyetur se shqiptar. Çfarë niveli kishin shkuar? Po pra, unë po them shteti shqiptar. Si ka mundësi një njeri të tillë, të parëndësishëm nga çdo pikpamje? Jo, nuk është e rëndësishme. Të mbaroj pra. Për sa kohë ju çon vota në festën pra, e tyre? Po dakord, dhe për sa kohë nxjerr fitues një deputet kuptimi. Atë flasim për këtë që dim, unë di këtë gjë, që ky njeri është dënuar në Belgjik sepse ka shfrytzuar gra shqiptare, i ka dhunuar në mënyrë sadiste, është dënuar dhe për disa përfitime boshllogje ligjore ka përfunduar në Shqipëri. Sot Belgjika e kërkon dhe ne nuk ja çojmë Belgjikës. Dhe ne duhet të futemi në Evropë, kryeqyteti i Evropës dhe ne ankohemi për holandezët, për anglezët që na shajnë neve, po ne mbrojmë ne jemi kthyer në qendër të mbrojtjes së kriminalëve. Dhe një nga problemet kryesore të krimit shqiptar pse ka marrë vrrull nëpër botë është se ata bëjnë krim atje dhe vinë këtu. Edhe po donon atje. Ai burgu me dënimin e Belgjikës e bëri këtu. Po pra, po edhe po të vënë në Belgjik vinë në Shqipëri dhe dalin për 2-3 vjet ata, sepse ka një problem. Unë nuk di, po marrë rastin e fundit dhe mbarova, sepse çka ka ndodhur këtu. Ky rasti i Ramadan Hutrës, jo Den, se po e bëjnë atë amerikan me emrin Den. Ai ka emrin Ramadan Hutra. Dani, ja. Po, jo Den, e ka Ramadan Hutra. Tani, se po i bëjmë kështu si intelektual gjithë. Policia ma kanë gjithë Dan Hutra. Po, ai, dakord. Tani, që është e tillë?
Mund të thoni mua në një vend botës, unë nuk e di, nuk e njoh fare gjykat, gjyqtarin dhe s'dua ta gjykoj gjyqtarin fare, por di një gjë. Më sa njoh unë, nuk njoh shumë nga ligji, por më sa njoh unë sa kam dëgjuar, një njerëz i cili bën një krim të rënd, dhe e përsërit kemi në rënd herë dytë me një dënim shumë herë më të madh se sa herën e parë. Pra ka rrethana rënduese. Tani ti ke një person i cili është dënuar me 24 vjet dhe ka bërë një 18-16 se ka vrarë gruan, që e ka pranuar që e ka vrarë. Pra nuk është as krim që ka mohuar, e ka bërë. Ka përdhunuar dikë kunatën ose dikë tjetër, grua. Tani ky akuzohet prapë për krim familjar dhe gjykatësi thotë që ka rrethana lehtësuese? Si mund të ketë rrethana lehtësuese njëri që ka vrarë gruan? Herën e dytë që ai edhe po të qesë shkel rregullat e qarkullimit, ai duhet dënuar krimin e tij. Pra më tregoj ti mua, si mund të ketë rrethana lehtësuese për një kriminal? E ka ligji, duhet ndryshuar ligji. E ka bërë gjykatësi, duhet marrë me gjykatësin. Jo vendimi i dytë kur ja llogariti daljen. Vendimi i parë që ka dënuar me një vit burg, një njerëz i cili ka vrarë gruan dhe gruaja tjetër po thotë që më ka dhunuar në familje dhe ky thotë e ka kuptuar fajin, thotë gjykatësi dhe është rrethan lehtësuese. Nuk e ka rrahur me grusht, thotë, po ja ka, e ka dhuruar vetëm me fjalë. Okay. Një njerëz i cili ka vrarë gruan dhe ka përdhunuar gra. Do bëjë një politikë këtu si ska. Pra do thotë, e mbarova. Parajs për krimin po bëhet Shqipëria. Drejtësia i mbron. Politika i mbron se i përdorën zgjedhje. Dhe po vazhdoi kjo gjë, në Shqipëri do ketë model shkretëtir për rinin, do jetë moçal për mjekët dhe inxhinierët dhe do jetë parajs për kriminalët. Dubai i Evropës nga pikpamja e mbrojtjes kriminalëve. Stivi vjen vetëm në Shkodër, Stivi flet shqip. Nuk kam qenë për dëshmuar në policinë gjyqësore belge. Ndeshën korridor direkt me sa i një vesh shqipet më. Dhe Stivi nuk ka ardhur një herë, ka ardhur me 10 herë në Shqipëri. Pra, belgët janë këtu, kanë zyrë, kanë ata she policorë këtu, dhe ky vjen direkt edhe shkon në Shkodër edhe pa njoftuar njëri. E ke atje i ndjek vetë, ndjek çështën vetë. Pra, kur arrin në këtë përmas, këtë nivel, problemi jonë është, ne duhet kemi një lloj tjetër qasje për të goditur të nivel të kriminalitetit. Pra ne duhet kemi një tjetër. Po janë të interesuar të vërtetë me autoritetet belge. Po janë të interesuar. Jo vetëm ata. Ora problemi si do funksionon sistemi. Ora përderisa ai jep pushtetin tani, siç e ka interesuar ai ta godas. Sistemi i ligjit kur është një pjesë e kompromituar, se këto i thot policia, policia duke qenë në komandim politik, nuk mund të jetë pjesë e sistemit zbatimit ligjit në këtë rast. Është kompromet, është kompromituar, është pjesë e kalbur. Pra, po ndajësh sistem. Duhet shajë një policë. Ndajësh sistem. Por është e detyruar politikisht, sepse policia është i ndeshëm. Por nëse e merr ministri dhe i thotë atë mos e prek, ç'ka ndodhur? Çfarë do me policin? Nëse drejtori i qarkut e mërohet politikisht, ç'ka prej tjerë këtë rezultat? Në Shkodër në 2021-shin ju e dini shumë mirë që bardhok plan. Me që jemi te këto emrimet. Në makinën e një deputeti. Shumë e thjeshtë, domethënë, ja këtu fillojnë. Ditët e fundit të i shpëtoi arrestimin se ishte në makinën e një deputeti. Deputeti kërkohej. Ja, të lutem, dhe se çuam pasi e Belgjikës. Mark Froku kërkoi nga Belgjika. Me që jemi te përmendi policinë e shtetit Zoti Hoxha. Ditët e fundit policia e shtetit ka bërë disa ndryshime të drejtuesve të qarqeve të rëndësishme të vendit. Konkretisht që janë këto lëvizje dhe a lidhen këto me ndryshime me zgjedhjet lokale? Dini gjë? Përgjithsisht, sa herë ka zgjedhje, lokale ose të përgjithshme. Për koincidencë, po e quaj për delikatesë koincidencë, kemi dhe zhvendosje të drejtuesve të qarqeve. Po pse? Të cilët, sepse ai që ka qenë deri tani nuk jep garanci për qarkun. Ti e ke parasysh se si janë të organizuar partitë politike? Po garanci për detyrën apo garanci politike? Po politika, po çfarë për detyrën? Pra, politika ja drejtori. Ti ke parasysh se janë të ndarë partitë politike në ylli. Majoranca për shembull ka Zoti Rumbullaku. Ka një ministër drejtori. Një ministër që drejton qarku. Dhe ministri ka shkuar në bazë, takon ata faktor lokal. Me faktor lokal mund të jenë këta që ne sapo folëm, dhe ata i thonë që ky drejtori qarkut vëlla na është bërë pengesë. Dhe ne nuk duam të. Dhe prandaj bëjnë këto rokada, këto lëvizje. Sepse çfarë ndodh? Nuk është se i heqin, më e marrin këtë që është në Shkodër, e çojmë Vlorë, atë të Vlorës e çojmë në Fier, atë të Fier çojmë në Shkodër. Po ajo është, ata sillen vërdall, janë të njëjtit. Janë të njëjtit. Që sillen vërdall, por ata duhet këto lëvizje, nëse këto lëvizje do bëheshin për të mbajtur larg krimin organizuar nga përfshirja në fushatat elektorale, po të ishin ja, sukses i madh. Në fakt, këto lëvizje të bëra në këtë formë siç bëjmë ne, bëhen vetëm për këtë gjë. Duhen faktor, pra duhen drejtues, si të jenë garantues
Për fushatën lokale, se zgjedhjet lokale kanë një tjetër qasje nga zgjedhjet parlamentare. Pra, është shumë e rëndësishme drejtimi lokal. Pra, këto vendosje tonë janë totalisht politike. Një nga elementet kryesorë ylli, në gjithë fushatat që kam ndjekur nga 96-a deri sot, në një zonë, në një bashki po quhet, se ne sot kemi 61 bashki, e di kush është? Nëse kam parë? Inspektori ose SPZ-ja, inspektori i policisë. Çfarë është kë? Inspektori i terrenit. Ai është njohësim i mirë, ai është i Albania patronazhisti, apo që ai di të gjitha. Pra ti mund të lëvizësh drejtorin. Operativi, operativ. Si operativi në kohën e sigurimit të operativi. Operativi i zonës. Pra, sot më të rëndësishëm se vetë drejtuesit e policisë në qark janë deputeti i shkon aty që të drejtojë fushatën në qark, gjaj numër 1 thotë ama mos më lëvizni ata. Se ata din me detaje, i është vjedhur gomari Shaqos. Djali i është kapur dhe është në burg Hasanit. Pra, SPZ-t janë shumë të rëndësishëm. Një mirë më shumë se patronazhistët. Më një rëndësishëm se drejtori vetë. Drejtori duhet garant që të ketë SPZ-t në vete. Po humbe kontrolin e operativëve, po ke humbe kontrolin e po humbe SPZ-t të uaj, të operativit zonës ike. Është kontrol, është problemi mafë. Dhe këto lëvizje, tani vim të pyte që bëre, këto lëvizje që bëhen, për para fushatës, se kemi bërë, me këto ndryshimet që kemi bërë në ligj, pra me fushatat që do t'i bëjmë gjatë kohës kur orari diellor të jetë më i madh, pra që të mos kemi zgjedhje ndihmër, që elementët e kohës të jenë sa më të jetë koha sa më e mirë, pra mundësisht mos jemi në dimër, në të ftohtë. Çka kanë bërë? Na e kanë sjellë procesin zgjedhor pikërisht në pikun e fushatës së kanabisit. Jemi në mars, ylli fillon operacioni monitorimit i krejës, po çfarë do bëjmë para policia? Të merret me fushatën, të ruaj parcelat, malet ato, sepse ke pasur për drejt fushata këtu çdo 2 vjet. Dhe çdo 2 vjet, sa herë ka fushatë elektorale, ata që merren me kultivim e kanë fest. E kanë fest. Fest në madhe. Po, sepse ka policia ka detyra të tjera dhe para në këtë prizëm, këto lëvizje, unë i shoh me këtë sy. Lëvizje që bën para zgjedhjeve në këtë formë siç bëhen, pra synojnë pikërisht këtë gjë për të dhënë garanci faktorëve politik në zonat të caktuara të vendit në mënyrë që ata ta çojnë fushatën aty ku duan ata. Dhe policia është një element shumë të rëndësishëm, pse policia të bën që titë kandidati jot mos dalë dot nga zyra, që mbështetësit e kandidatit tënd mos dalin dot nga lagja,